Historia e pastorit Gjerman daton në vitet 1890 në Gjermani. Kapiteni kalorësis Max von Stefanitz donte të krijonte një racë fisnike në dukje e punëtore. Në vitin 1899, ky kapiten gjeti një qen të quajtur Hector në një shfaqje me qen. Ky ishte qeni që do të bëj krijuesi I racës. Aparenca e tyre e bukur, karakteri I veçantë dhe inteligjenca e madhe, kanë bërë që pastori Gjerman të jetë një nga qenët më të famshëm në botë. Ata kanë kokë të gjerë dhe vesh të ngritur me majë. Meshkujt janë rreth 65 cm të lartë, ndërsa femrat rreth 10 cm më pak. Bishti I tyre konsiderohet I gjatë për qenët e ati fiziku. Këta qenë ka një gëzovë vërtet të dendur dhe I gjejmë në disa ngjyra. Kemi pastor Gjerman të zi me kafe, si dhe gri në nuancat të ndryshme. Karakteri I pastorit Gjerman është I balansuar. Ata kanë vetë besim dhe janë shumë të besueshëm. Kuzimi I këtyre qenve dhe instikti I mbrojtjes është jashtë zakonshëm, prandaj ata përdoren dhe në polici kundër krimit. Dhe pse plot guxim, këta qen nuk janë të rrezikshëm, pasi nuk shprehin agresivitet të paarsyeshëm. Ata nuk I besojnë fare të huajve. Nuk do sulmonin njerëz kot pa arsye, por në mbrojtje të Zotit do të krijojnë situata të cilat mund të jenë fatale për disa njerëz. Pastorët Gjerman janë shoqërues shumë të mirë për çdo familje që I jep atyre vëmendjen e duhur dhe kujdeset për ta. Kjo nuk është diçka që mund të bëhet shpejt e shpejt. Për këta qen, nevojitet një partner, të cilin ata do e shikojnë si më të veçantë, me të cilin do të sillen ndryshe e do të krijojnë marrëdhënie më të ngushtë se me të tjerët. Pastorët Gjerman mund të ambientohen në një apartament, por ata kanë nevojë për ushtrime dhe ecje të gjata. Për shkak se këta qen janë të shkathët dhe aktiv, ata kanë vërtet nevojë të lëvizin muskujt e tyre. Trajnimet janë gjithashtu të nevojshme në mënyrë që këta qen të zhvillojnë kapacitetin e tyre intelektual. Mbajtja e gëzofit të tyre në gjendje të mirë s'është shumë e vështirë, pasi nuk kërkon prerje të veçanta. Larja e tyre s'duhet të jetë shumë e shpeshtë, pasi do të dëmtonte qimen e tyre. Këta qen janë vërtet të mrekullueshëm, pasi mund të edukohen dhe të binden më shpejt se shumë racat të tjera të qenve. Edukimi I tyre që në moshë të vogël, ka shumë më shumë impakt se të përpiqeni t'i edukoni kur rriten. Kjo është dhe arsyeja pse këshillohet që ta merrni këtë qen që të vogël. Një edukim I mirë për ta do të na ndihmonte të shmangnim sjelljet e pakontrollueshme e të dëmshme, të cilat mund të vinë me kalimin e kohës, nëse këta qenë s'kan marrë edukimin e duhur. Kur ata janë të rritur, këshillohet të punohet me bindjen në mënyrë që të mbani qenit të shëndetshëm mendërisht. Fatkeqësisht, populimi në masë I kësaj race ka çuar në shumimin e çrregullt të tyre. Ky qen është I prirur ndaj disa sëmundjeve trashëgimore, siç janë çrregullimi I bërylave, probleme me tretjen e të tjera. Për të qenë të sigurt se qeni juaj është I shëndetshëm, duhet të shkoni tek veterineri një herë në 6 muaj e të respektoni kalendarin e vaksinimit. Jetëgjatësia e tyre varet nga kushtet në të cilat jetojnë. Por në përgjithësi, pastorët Gjerman jetojnë rreth 13 vjet. Çfarë mendimi keni për pastorin Gjerman? Na tregoni në komentet më poshtë dhe mos harroni t'i bëni subscribe kanalit. Për të mos humbur asnjë video të re kur e postojmë.